kur përton të përgatitesh mëngjes për burrin, çfarë bën burri? Të thot hajde s'ka gjë, do dalim të hamë jashtë. Po. Edhe unë nuk e bëra 2 fjalën, e dëgjoj gjithmonë burrin. Këtu unë që po bëja video që të tregoja se ç'kam veshur, edhe ai për jashtë apo priste edhe ishte tër nerva. Nuk mjafton tha që nuk më përgatite mëngjes, por rri edhe nga 2 orë të bësh video. Po hajde ç'a do bëj tani? Është mësuar, çifti duhet të jetë dhe në të mira dhe në të këqija bashkë, s'ka ç'të bëj. Pastaj ja donte pica, hajde tani pica për mëngjes, ishte ora 12 në fakt, nuk ishte mëngjes. Edhe nuk ja prisha, shkuam te kjo që është si bufe, që mund të hash sa pica të duash, sa sallatë të duash. Neve hëngrëm nga 3 copa picë, më shumë nuk mundesha, po ishte fantastike. Kisha vite të tëra, një 7 vjet që nuk kisha shkuar në këtë bufen. Edhe e kishin ndryshuar një çik picat, ishin shumë të shijshme, pëlqyen. Në fund morëm edhe këto ëmbëlsirat që ishin o zot fantastike. Pastaj ja në makinë kur po ktheheshim më zuri dhe gjumi. Nga aq shumë ushqim që hëngrëm. Ciao.